Të rinjtë e shtetit tonë po arrinjtë të na prezentojnë edhe në vende tjera. Orion Shtrezi i riu nga Gjakova së shpejti do të filloj studimet në Universitetin Prestigjios Yale, apo njërë ndryshe si institucioni tretë më i vjetër i arsimit të lartë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për këtë nismë të re të jetës e ti, flet vet Orioni. Në dhjetor të vitit kalun, a ka një rezultatin, prej asaj nuk e kom pas asaj ditë pushim, gjithmonë të përgatit spari për vete në fakultet, është edhe drejtim shumë i vështirë matematika dhe filozofia, kemi pasur edhe shumë forma me plotësu, si jam internacional duhet më përkthy në gjërat, nga dalja po mësona, tash jam edhe në kontakt me ata të fakultetit, me disa profesora që vetëm kam fillu më kërku për me kry punë kërkimore gjatë fakultetit, edhe me bashkëmoshatarët e mi që jam pranu në jetën klasë. Tash jam përgatit, gati kam gjërat, vetëm kam në komunis, edhe biljetet në krejti kam të rezervune. Planet për të ardhmen nuk i kam shumë konkrete, po me siguri du me vazhdu me doktoratur, siguri jashtë, nuk po them në Amerika jo, po diku jashtë Kosovës. E apasionuar pas shkencave, Sara Kumnova është vajza të cilën ky vit i ri akademik do t'a gjejë në American University in Bulgaria. Sara shpalos me ne planet e saj për të ardhmen si e re me plot ambicia. American University in Bulgaria ka qenë më mbreslënsi për mu për shumë arsye. Një prej arsyeve është diversitetis edhe programet që ata i ofrojnë. Dy për idekve që mu ka ndokë që më përshtaten ma shumë njën fizika edhe marrëdhënjet të ndërkombëtare, po besoj që edhe me këto kam e vazhdu deri në fund, edhe pse mundësit janë të hapura për zgjedhje atje. Diçka tjetër për American University në Bulgaria është që më ka ofru një goxha bursë të madhe. Kjo më ka lehtësu dhe më thënë edhe më shumë mundësin për unë me shku. Atje semestri kam e fillu me një shtator, tash jem vetëm duke u përgatit, janë dita fundit, po besoj që gjithë shka kam e shku mirë. Besoj që pas përfundimit të studimeve bachelor, kam dëshirë sigurisht që mi vazhdu studimet edhe më tutje, po që kam dëshirë më këthy me kontribu në vendin tim. Edhe pse nuk e kishin të lehtë, këta të rinj arritën synimeve të tyre duke u bërë model edhe për të tjerët që të mos ndalojnë së ndjekuri ëndrat e tyre.